një zonë që dal nga dal po merë formën e një landfildi. Është pikërisht kjo pikë ku ne ndollemi, ku lidhen dy lagjet me të vjetra të qytetit të Shkodrës, Tepe ma Jasëm. Në këtë vend, vazhdimisht hidhen me tonelata mbetje të ngurta, ku përvec se një imazh i shëmtuar, është kthyer edhe një problem shqetësues për banorët e këtyre zonave. Megjithëse është ndërhyrë disa herë për largimin e tyre, sërish mbeturinat kanë krijuar një situatë mjaft problematike. Janë vetë banorët e kësaj zone që pohojnë jashtë kamera se mbetjet urbane dhe inertet e depozituara deportohen nga qyteti duke e kthyer kështu këtë zonë në një landfill mbeturinash. Ndërkohë aksionet e bashkisë gjatë kësaj kohe nuk kanë munguar për pastrimin e hotspoteve dhe vend grumbullimeve ilegale të mbetjeve të ndryshme të krijuara prej kohësh, kryesisht në zonat periferike dhe në njësitë administrative. Bashkia Shkodër gjithashtu I bën thirrje banorëve dhe bizneseve të zonës të mbajnë pastër ambientin ku ata jetojnë dhe banojnë, duke hedhur mbetjet vetëm në pikat e miratuara nga bashkia.